Suksesi për Ukrainën në kundër sulmin e saj të shumë pritur kundër Rusisë mund të përcaktojë kolapsin e plot të ushtrisë Vladimir Putinit, apo edhe të ekonomisë ruse, ka thënë ministri i lartë në qeverinë Volodymyr Zelensky. Në një intervistë, zëvendës ministri i mbrojtjes Volodymyr Havrilov ishte qëllimisht i paqartë në lidhje me kohën e kundërofensive e cila pritet më njëherë pasi balta dhe shiart e pranverës t'i lënë vendin kushteve më të favorshme luftarake. Por kur të vi shumë shpejt, sipas komenteve të bëra nga presidenti Zelensky në një konferencë shtypi javën e kaluar, ofensiva do të ekspozojë të vërtetën pas propagandës së kontrolluar fort të Rusisë në lidhje me përpjekjet e luftës dhe do ta çojë në vlerësim të drejtë mes rusëve dhe të zakonshëm, tha Havrilov.